Një 60 vjeçare është qëlluar me armë zjarri në anë të rrugës në autostradën Laç-Lezhë. Ngjarja ka ndodhur rreth mesnatës, rreth orës 24:25 minuta. Sipas policisë, i plagosur ka mbetur Besim Zeneli, 60 vjeç, nga fshati Shullazi Kurbinit. Ky fundit ka qenë në dyqanin e tij të fruta perimeve në anë të rrugës, kur edhe u qëllua me armë zjarri. Besim Zeneli ka marrë plagë në trup dhe është dërguar menjëherë në spitalin e Traumës në Tiranë për të marrë edhe ndihmën mjekësore. Policia ka shoqëruar tre persona mes tyre dhe autorin e dyshuar të ngjarjes dhe po kryejnë veprimet hetimore për dokumentimin e plotë dhe ligjor të kësaj ngjarje dhe arrestimin e autorëve të dyshuar. Grupi hetimor vijon veprimet në vendin e ngjarjes duke administruar çdo provë dhe vlerësuar çdo informacion për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.